Këto në studio tani qere kore, 15 minuta, për të folë për shëndetin tuaj në zotërin, sepse është shumë i rëndësishëm. Ai vjen sonte në Fankastali Ygea, e ftoj në studio dhe quhet thjesht Inad Atassi. Inad Atassi, mi mbrëma kënaqësi ju kam në studio në kufjet tuaja dëgjohet zëri i Flor Vasos, miku tim të vjetë e Flor Vasos që punon në Spitalin Amerikan. Ndërkohë do na bëj përkthimin nga anglishtja në shqip, apo jo Flor? Doktor Inad Atassi, ju jeni mjek neurokirurg. Jo më kot në ekran shkruhet shëndeti juaj, ju duhet një neurokirurg, sonte në studio Dr Inad Atassi. Keni një përvojë mbi 35 vjeçare, doktor në fushën e neurokirurgjisë, eksperiencë të cilën e keni ndërtuar në Amerikë, ku fillimisht jeni specializuar si kirurg i përgjithshëm në Henry Ford Hospital në Detroit, në USA. Më pas jeni specializuar si neurokirurg në Medical Center of Kansas City, po në USA. Gjatë karrierës tuaj së suksesshme në USA, doktor, ju keni ofruar shërbimet tuaja si neurokirurg në një sër institucione spitalore prestigjioze të këtij vendi. Doktor Atassi, ju jeni specializuar në trajtimin kirurgjikal të gjithë patologjive akute ose kronike të kafkës, ju bëft mirë gjithë ju që mbrini tani këto momente, trurit, shtyllës kurizore, palcës kurizore dhe nervave periferike, doktor, si dhe për fëmija ashtu edhe për të rritur. Jam kuriozit, doktor, origjina juaj nga është? Syria. Ju jeni nga Siria? Yes. Super. Po, origjina ime është nga Siria. Një duatorkitje për të parë, kemi një mjek nga Siria në studio, zënë zotëri. For the first time, Po ju keni ko, a? Dhe? Steve Jobs, like Steve Jobs. Çdo më thënë? Steve Jobs was his father is Syrian. Dakor. Baba i Steve Jobs është Sirian. Është Sirian? Yeah. Nuk e dija këtë gjë. I didn't know this. Ça veut pas ça moi. D'accord. Doktor Atassi, ju keni ko pa shkuar në Siri me luftën që ka pas me të gjitha? Keni ko që jetoni në Europë, në Amerikë? Yeah, I went to medical school in Syria, but Kam qenë në Siri, I went to the state and I've been living there ever since. por që kur kam shkuar në Amerikë, I used to visit Syria every summer with shkoja my çdo son. verë për të vizituar Sirinë me djalin, But since the war started in por që kur 2011, lufta filloi në 2011-ën, I have not been back. nuk kam qenë më prej atë vit. Pra keni 8 vjet pa shkuar në vendin tuaj. 8 years. That's correct, yes. Doktor Atassi, në fakt ju vini sonte këtu nga spitali Ygea, apo jo? Yes, sir. Dhe në prezantimin tuaj ne përmendëm faktin që ju keni një përvojë 35 vjeçare si mjek neurokirurg për kirurgjinë e trurit dhe shtyllën kurizore. Bazuar në përvojën tuaj, doktor, të gjatë dhe suksesshme si neurokirurg në Amerikë, çfarë mund na thoni sonte mbi mënyrën se si ka evoluar neurokirurgjia ndër vite? Sa më shkurt, doktor, kemi vetëm 15 minuta kohë për shëndetin sot. The neurosurgery has evolved Neurokirurgjia ka zhvilluar shumë over the past 35 years në 35 vitet e fundit in two ways. në dy drejtime. In the diagnostic of Në the diagnostikimin brain and spine illnesses e sëmundjeve të shtyllës kurizore dhe trurit and the surgical techniques. dhe në teknikat operatore. Initially, we used to Fillimisht diagnose spine ne illnesses diagnostikonim sëmundjet e kolonës by doing myelograms. duke bërë mielogram. That's injecting contrast Pra duke in the injektuar kontrast në kolon, në shtyllën kurizore. initial myelogram was done with oil-based contrast. Në fillim këto bëheshin me kontrastet bazuar në vaj, me bazë vajore. Once we inject it, it stays in the spine forever. Pasi injektonim në shtyllën kurizore, ajo ngeli aty për gjithë jetën. In the middle 80s, Në mesin e viteve 80, we changed it from oil-based to e water-based. kthyem nga substancat me bazë vaj nga ato në bazë ujë. So it was easier on the patient, it does not stay in his Ishte body. me thjesht për pacientin dhe nuk qëndronte në trupin e tij. Then the CAT scan was Pastaj skanerat më vonë invented in the middle u late shpikën 70s, early 80s. në fund viteve 70, fillim viteve 80. That made the diagnosis more accurate. Kjo e bëri diagnostikimin më të saktë. Then at the late 80s came the MRI, Në fund viteve 80 erdhën rezonanca magnetike, which was made the diagnosis of spinal illness much e easier cila e bëri diagnostikimin e sëmundjeve të shtyllës kurizore shumë herë më të lehtë and more accurate. dhe shumë herë më të saktë. That would have been much more benefit to the patients. Tani me më shumë benefit për pacientët. The treatment has evolved Trajtimi ka evoluar. by the invention of course, we used a microscope a long time ago. Neve kemi përdorur mikroskopin prej fillimit, sigurisht.
micro instruments, por tash edhe instrumentat, mikroinstrumentat, new drills, puntot dhe trapanet e reja ose kraniotomet e rinj, then the navigation system, dhe sistemet e navigimit intracerebral të brenda trurit, which made the surgery much more easier, që more bëri accurate, kirurgjin shumë herë më të saktë dhe shumë herë më të vëlehtë and more precise. dhe duke ruajtur precizionin e saj. Ka të më shumë kuriozitet atyre që na shohin tani, doktor. Cila është pjesë e trurit që shkenca mjekësore sot nuk arritur akoma ta preki? Thonë që është një pjesë goxha e madhe e trurit që mjekësia nuk ka hyrë dot akoma. Është ende mister, që është e paoperueshme, si thua. The entire brain is a mystery, Gjithë truri është një mister, has not been discovered completely, nuk është zbuluar plotësisht, but the critical part of the brain po pjesa kritike e trurit that made the surgery difficult is the brainstem, që e bëjnë në kirurgjinë të vështirë është pra baza, qendrat e trurit, qendrat e thella, which is in the middle and the bottom of the brain. që është në mes, në qendër dhe në fund të trurit. That's almost a no entry zone for the Është pothuajse surgeon. një zonë e ndaluar për kirurgun. There are some Prandaj brains we can operate on it without Ka pjesë të tjera që ne mund të operojmë pa vështirësi. Pikërisht pra. Yes, Sa pjesa në qendër dhe pjesa e mbrapsme, ndoshta ajo është e paprekshme apo jo? Well, the lower part, which is the brainstem right in the middle of the brain, Pjesa that goes qendrore with e the spinal trurit cord, pra që vazhdon dhe syllës kurrizore, is not untouchable. nuk është e paprekshme, It's more critical. por është shumë kritike, është shumë herë më kritike, That basically represent the entire që përfaqëson pothuajse the vital aspect of the brain. pra që qendrën dhe bazën e esenciale të trurit, esenciale të trurit. Any damage to the Çdo dëmtim outer part of the në brain, pjesën e jashtme të trurit, the person can't tolerate it. personi pra njeriu mund ta tolerojë. Damage to the brainstem, Por dëmtimet e qendrës së trurit, most people will not survive that. pjesa kryesore e njerëzve nuk do të mbijetojnë. Sigurisht. Doktor Atassi, siç tham, ju trajtoni rrugë kirurgjikale, patologjitë e trurit, ashtu edhe të shtyllës kurrizore, por ne do të donim të dinin diçka më shumë për rastet që ju keni trajtuar, doktor, me këtë lloj kirurgjie, dhe cilat janë patologjitë e shtyllës që ju trajtoni me rrugë kirurgjikale. In spine cases, most Sëmundjeve të shtyllës kurrizore, of the illnesses that we treat, usually pjesa kryesore e sëmundjeve që it trajtojmë is disc disease which leads to pain. është sëmundjat e diskut vertebral që çon në dhimbje, That's the majority of the patients. që është pjesa kryesore e pacientëve. Then we also treat degenerative disease of the spine that comes with Trajtojmë dhe age, sëmundje gjenerative të kolonës që vinë me moshën, me plakjen, as well as the fracture of the spine dhe frakturat e shtyllës kurrizore. and spinal cord tumor, which is usually Dhe rare. tumoret e shtyllës kurrizore që janë më të rralla. So this is a large span of the spinal Pra është illnesses. një numër i madh sëmundjesh. Kuptova. Doktor, çfarë mund na thoni sonte për rastet onkologjike, pra pacientë të cilët diagnostikohen me kancer? A i trajtoni ju këto raste, doktor Atassi, pra në rrugë kirurgjikale, dhe nëse po, çfarë mund na thoni mbi teknikat kirurgjikale që ju aplikoni në të tilla raste? There are two kind of spine cancer. Ka dy lloje të kancerit të shtyllës kurrizore. The spinal cord tumor, which is within the spinal canal itself, Tumoret që janë brenda në kanalin e shtyllës kurrizore, or metastatic cancer that came from elsewhere in the body. ose kanceret të cilët vinë nga pjesë të tjera të trupit. The spinal cord tumor, Tumoret e shtyllës kurrizore it's basically, kryesisht janë most of the time it is benign. shumica e rasteve janë Janë benign. benigne, në shumicën e rasteve. And it's more critical, but it's easier Dhe to janë treat. më kritike, po më të lehta për të trajtuar. The metastasis of the cancer that Ndërsa comes from different parts of the metastazat body nga to the kancer që spine vinë nga pjesë të tjera të trupit dhe implantohen në kolon, leave destruction to the bone itself lën një shkatrim të vetë kocka and compression against the spinal cord. dhe duke shtypur palcën e kurrizit. And that usually requires Dhe decompression kjo kërkon kryesisht dekompresion, ulje të presionit and reconstruction of the spine itself. dhe rekonstruksion të kolonës në vetvete. And we can provide that both. Dhe ne mund t'i kryejmë të dyja këto ndërhyrje. Te stali Ygea. Yes. Po, në spitalin e Gea. Doktor, po për teknikat kirurgjikale që ju aplikoni për kirurgjitë e shtyllës kurrizore, çfarë mund na thoni duke ndalur disi më shumë të avantazhet që këto teknika ofrojnë për pacientët, për sa i përket kohës së rikuperimit pas operacionit dhe përqindjes suksesit të tyre?
Because of the advancement of the techniques and the Për shkak të instrumentation that we avancimit të use, teknologjisë dhe instrumentave që ne përdorim, all the new instruments, including të gjitha instrumentat e reja, the devices that we implant in the spine, duke përfshirë dhe ato aparaturat që ne implantojmë në shtyllën kurrizore, and the technique that we use, which is what we call minimally invasive surgery, dhe teknikat që ne përdorim, të cilat quhen teknika mini invazive, and through endoscopy, edhe përmes të endoskopisë, makes the surgical time e bën kohën shorter, operatore shumë më të shkurtër, and also make the hospital stay shorter, dhe gjithashtu bën qëndrimin në spital më të shkurtër të and the pacientit, recovery much quicker, dhe sigurisht rikuperimin e pacientit më të shpejt. and the result is much more rewarding for the patient and for the doctor. Dhe rezultati është shumë më i mirë si për pacientin, por dhe për mjekun. Super. Perfekt. Doktor, kirurgjitë e shtyllës kurrizore, a mbarti në vetvete ndonjë komplikacion apo rrezik dhe nëse po, cilat janë ato? Ka shumë njerëz që kanë frikë për shembull, sa herë që dëgjojnë që ka probleme me shtyllën kurrizore, kanë frikë të operohen, se thonë mund ngelemi një herë mirë në. T'as aussi les angiomas et les épilepsies. Surgeries. That the Çfarë tha Aleksandri, se Aleksandri është njohës i miri. Because Alexander is... No, I say, there is also angiomas and epilepsy, it's like, it's so complicated, to... Of course, any surgery has risk and complications. Çdo operacion, çdo ndërhyrje ka riske dhe komplikacione. But spinal surgery is Po kirurgjia spinale very, how do I say, incomplicated. Është shumë pak e komplikuar. The number one, before someone decides to Gjë have e surgery, parë përpara se dikush të vendosë të bëjë ndërhyrje, they need to know that they need it. duhet të dinë që ka nevojë për të. If they need it, Nëse ka nevojë për të, depending on the pathology, they should not hesitate of having it varur done. nga smundja sigurisht, ata nuk duhet të hezitojnë për ta bërë ndërhyrjen. Dakord. They should not hesitate, should go ahead with it if Ata they, do të if they vazhdojnë. need it. Nëse kanë nevojë për ta bërë Po atë. sigurisht. Now, the patient himself would know if he's need or not. Pacienti në vetvete do ta di që nëse ka nevojë apo jo. Most of the time, Dhe shumicën e we kohës operate on the spine because of ne pain. operojmë në kolonë në shtyllën kurrizore për shkak të dhimbjes. That can wait. Ajo nuk mund të pres. Beyond that, Për te asaj, if the patient has difficulty moving nëse their arms or pacienti ka legs, vështirësi në lëvizjen e duarve së or have këmbëve difficulty walking, ose vështirësi të ecur, they should have it done. ata duhet të bëjnë ndërhyrjen. Otherwise, the recovery will Në not të be kundërt, rikuperimi easy. They may not recover. nuk mund të jetë i vështirë. Give you example. Mund të jap shembuj. Spine surgery. I had spine surgery myself. Unë kam bërë për veten time kirurgji spinale. I had it a long time ago. On my Shumë vite më neck. parë, në shtyllën në qafën time. Kush ju ka operuar, doktor? Who did the operation? Friend of mine in America. Shoku im në Amerikë. Kishe besim? You had trust on him, faith on him. Well, Did I spoke to several surgeons Fola me disa kirurg and I asked them to describe the technique to me. dhe I pyeta të më përshkruanin teknikën që përdornin. And one of them, Dhe një nga ata he does it the way I do it, and I like the way I do it. e bënte në mënyrën që e bëj unë dhe më pëlqen mënyra si e bëj dhe vendos ato ai të më operoj. So I had to fly to another state, Dhe më desh të flutura në një shtet tjetër, had it done, të bëja ndërhyrjen and came back on the following day. dhe më pas të ktheva në punë. And was going back to do surgery within 10 days. Brenda 10 ditës fillova të operoja prapë. E kuptova. Understand? Cilat janë kriteret, doktor Atassi, që një pacient duhet të ketë parasysh në momentin që ka nevojë për të kryer një ndërhyrje neokirurgjikale? Pra cilat janë kriteret që duhet të ketë parasysh para se të zgjedhë spitalin dhe mjeku me të cilin do të kryejë ndërhyrjen? I thoni shkurtimisht. Number one, if the patient feels that he needs surgery, if he doesn't know that he needs surgery, he should Nuk e consult di që a ka nevojë për ndërhyrje. any patient who has difficulty moving or using their Çdo arms or pacient që legs, ka vështirësi në lëvizjen e duarve së të këmbëve, any patient who has difficulty with çdo walking pacient që ka vështirësi të ecur, that he never had before, të cilat s'ka pasur më parë, he should consult a specialist. duhet të shkojë te specialisti, That would be a neurologist or neurosurgeon. që normalisht është ose neurolog ose neurokirurgu. And then they will try to find out the cause of his symptoms, Dhe ata mundojnë të gjejnë shkakun e simptomeve and then he can get an advice. dhe më pas do të marrë një këshill. But I need to remind every patient, Po duhet të kujtoj çdo pacienti, there is nothing wrong with getting a second opinion. nuk ka problem që të marrësh asgjë të keq që të marrësh një opinion të dytë. They should speak to the surgeon, Ata duhet të flasin me kirurgun and if they advise him to have surgery, dhe nëse ata ju udhëzojnë për kirurgji, if they have some hesitation, nëse kanë hezitim, get second opinion. merrni një opinion të dytë. E pra. Then the patient will have good report with the doctor, and he will be able to Dhe trust him or pacienti do not ketë trust një him. raport të mirë me doktorin. Gjithmonë.
Gjithmonë. Toujours. Always. Toujours. Always. Always. Doktor Atassi, para se t'ju falenderoj dhe para se më leroj që më erdhe në studio dhe na dhat këto sfigime për shëndetin ton, zamosu kemi nevojë për një neurokirurg, që tashmë e gjen te Stali Ygea, zonja Zotrinj. Doktor Atassi, kjo është era e parë që ju ndodheni në Shqipëri. Pse zgjohet të bashkëpunonit pikërisht me Stalin Ygea dhe a do jeni full time të spital apo do shkoni do vini? No, I'm going to be full time. Unë do të jam full time. Yeah. I basically closed my office in America Në zyrën time, në studion time në Amerikë, and moved here permanently, dhe lëviza këtu në mënyrë pra të përhershme, and hopefully I'll be here full time. dhe shpresoj që do të vazhdoj të jem full And the time. reason I chose Hegea because Arsyeja pse zgjedh Stalin I Ygea, visited friends of mine in Greece back in kam November, vizituar shokët e mi, kolegët e mi në Greqi në nëntor, and we all came to Tirana. We visited Hegea, we dhe të visited other gjithë bashk hospitals, erdhëm dhe vizituan Stalin Ygea dhe spitalet e tjera, and I like the organization that dhe I më found in pëlqeu Hegea. organizimi që gjetën Stalin Ygea. And I found that they have all the specialties that Dhe aty gjeta se neurosurgeon needs ata kanë to gjithë support- specialitetet që neurokirurgjia ka patients. nevojë për të mbështetur pacientët e that I tyre, end up being here. edhe prandaj unë zgjidha që të jem këtu. Një gjë shumë e çuditshme në fakt ndodh në këtë vend, doktor, por kjo nuk është pyetje për ju, këtë e them se biseda jonë mbaron këtu me kënaqësi të madhe që e bëm këtë bisedë. Shumë e çuditshme është doktor se nga ky vend ka pafund mira njerëz që ikin dhe i duan të ikin dhe ndërkohë ka pafund mjekë shumë të mirë si puna juaj që duan të vinë. Ka një gjë këtu që nuk kuptoj mirë. Ka një është çudi e madhe. Ju lini Amerikën për të ardhur në Shqipëri, ka shumë njerëz që ndërrojnë si të ikin në Amerikë, kupton, është një ç'pondot doktor, a ka keni kuptuar gjë apo jo? Well, I need to keep here because I felt that there may be need for my services, Unë edhe këtu sepse mendoj që ka shërbimet nevojë që për ke. shërbimet e mia and I Kenny, was po. going to offer it. dhe unë kam dëshirë që t'i ofroj shërbimet e mia. Vjen një moshë që Amerika të lodh, Shqipëria është më me diell, është më e qetë. Actually, more a pleasant country to live. America is big, and Amerika është e madhe Pikërisht pra. you get lost. dhe humb në Amerikë. And where I used to live in the city, Në qytetin ku jetoja, you don't even have a sidewalk to walk. nuk ke asnjë trotuar për të ecur. I like metropolitan living, Mua më pëlqen jeta metropolitane, and Tirana is really Dhe perfect for me. Tirana është perfekte për mua. And I like the people. I Më like the pëlqejnë food, shumë by the way. njerëzit, më pëlqen ushqimi. Edhe ushqimi. Doktor, faleminderit që kisha në Thank you studio. for having me. Thank you very much. Thank you for your time. Falenderojmë neurokirurgun dhe e përcjellim me muzikë Eduardo Kiti Radio.